Shtrimi i lasht i Butrintit është i pasur, të ofron shumë për sa i takon vizitës, eksplorimit, historisë. Dhe pas një xhiroje që ke bërë në parkun kombëtar të Butrintit, duhet të rimarrësh veten me ushqim të mirë në një vend mbretreshash. Se për çfarë po flas, më ndiqni në këtë vizitimen tek Livja. Si vinë kohët, dikur, tek sa vizitoja, Butrintin është një nga vendet e mi të preferuar, gjithmonë sa herë jam në Sarandë, i kthehem, ka pafund gjëra për zhvulluar, dhe vendi i ndalimit ishte Livja, i vetmi këtu në Butrint, edhe do zdo, këtu do ushesh, këtu do hash, edhe më ka rënë të fle, në hotelin tuaj. Mirë se na erdhe. Dhe sot jam si vizitor për t'ju rekomanduar dhe shikuesve të edicionit veror këtë eksperiencë timen. Së bashku me Aleksin tek Livja, mbretresha e parë po më tregoje. Mbretresha e parë e Butrintit. Ka qenë kohën e Romakëve, pas Krishtit, edhe ne zgjodhëm të vendosim këtë emër në lokalin tonë. Edhe i shkojmë pa fund. I bukur mes natyrës, dhe të rajon e i bukurosh edhe këtë qenë. Shumë e bukur. Për ndryshe nuk... I shikojmë dhe në boostet, që i shikojmë dhe në YouTube, por edhe tek muzeu lartë, në Butrint, ka qenë mbretresh. Kur ju pata folur për para, jemi në vend mbretreshës, nuk e kisha vetëm për Livjan mbretreshën e Butrintit të qytetrimit lasht, po edhe për mbretreshën tuaj të zonës, të sezonit. Ne kemi mbretreshën tonë, që është në liqenin e Butrintit, është Midhja. Është kaq të shëndetshme, kaq të mirë. Është e freskët, është e shishme, është e shëndetshme, si pëtaj. Nuk është e parë. Më ka rënë shpesh të zhgënjehem nga midhjet. Është një ushqim i cili në qoftë nuk është i freskët, është i dëmshëm. Mund të helmoj njerëzit. Gjithashtu produktet e tjera, kungullin e mbushur. Është një traditje kemi në tek Livja, te restoranti Livja. Është me perime të cilat janë 100% bio, pa asnjë ushqim pesticid, pa asnjë ilaç. Edhe gjithmonë shijojmë ato që po ham. Në baxhën tuaj, në zonën, ne... atë në këtë sekret që jemi nga e njëta zonë, nga Delvina. Po, jemi nga e njëta zonë, në fshatrat e Delvinës. Edhe babaim, me mundim edhe me shumë dashuri, për ditë të radit, perime tona. Janë shumë të shirë. Dhe me pas mbrin në kuzhinën tuaj dhe gatuen nga dy shefat shumë simpatik. Po, edhe punëtorë. Po, është Ulsoni edhe Mateua. Të gjithë që staf këtu jemi një familje. Mbretreshën e dytë, sote, Midhjen, po i vendosim këto 1-2-3 numrat për t'i diferencuar. E para ishte e Butrintit Livja, e dyta Midhja. E kemi edhe të gatuar në... Saganaq. Në stilin grek. Në stilin grek. Po kuaj se, pasaj nuk besoj se ka stil grek apo shqiptar, jemi të gjithë Balkanës. Edhe kur bëhet fjalë për ushqimin e mirë, pse jo? Është ushqimi mesjetar. Epik. Nuk ka diçka më të shëndetshme, ndaj gjithë bota kërkon këtë kur do të haj sakt. Tu e kam vërë, janë të huajt më shumë ti që e preferojnë që restorant? Po, mund të them se pjesa më e madhe janë mbi 90% para Covidit, flasim gjithmonë, sepse vitet e Covidit ka ndjellë çdo gjë mbrapsht. Ose një ridimensionim, le ta quajmë kështu. Po, është shumë e saktë edhe kjo. Fatmirësisht edhe një pjesë shumë e madhe e shqiptarëve ose në Kosova, Serbia, Malizi, Makedonia vinë çdo vit, çdo muaj më shumë me një përqindje shumë të mirë të vizitorëve edhe nga Evropa lindore. Edhe shtojnë në Butrint, i interesojnë kultura tonë, të mësojnë historinë tonë, në cila është shumë e vjetër. E shumë e pasur. E bukura me pjesën e Butrintit është se nuk ka vetë monumentet, por ka dhe natyrën. Aha. Nga e cila vjen dhe mbretëresha tonë e tretë. E tretë dhe e botë, si që më të pak më rupara. Pikërisht. Aleksi është pasionuar kohët e fundit? Po, dikute 4 vitet e fundit jam pasionuar me bletën. Është krijesa për mua. Finore. Po, është me i rëndësishme në planet.
është ajo filozofike deri diku. Kemi një shpjegim të shkurtër? Po, sepse ne që të marrim frymë, na duhen pemët. Pemët që të shtojnë, u duhet bleta. Që të shtojnë, po, pa bletën nuk kemi jetë edhe një gjë. Plus që bleta na jep siç e pëdhe vetë që pari, na jep këtë prodhim të jashtëzakonshëm vlera ushqyese. Kish floriri. Ja. Kish floriri. Objekt është më shumë se 20 vjet, e vjeti i vjetër. Edhe është gjithë i ndërtuar vetëm me murguri, edhe me tullën e vjetër. Pa ascensor normalisht është i shkurtër. Po, është vetëm 3 katësh. Përmban 11 dhoma në total, një nga ato është suita. Pas ka formën e amfiteatrit. Po, është gjithë i ndërtuar që të harmonizohet me parkun e Butrindit, normal dhe amfiteatrit. Përpiqemi të mbajmë atë thjeshtësinë, siç është edhe vendi, të përshtatet çdo gjë me ambientin. Këtë i kemi dhe një verandë, e cila pamjen e ka të mrekullueshme, jemi në mes pemëve dhe kemi përpara kanalin e vivarit.